Për shkatarë në qyteti mbregdetarë dhe ka njësur një majnë duke protestuar. Ata shprenë se po përbalet në mungesën e karburantit dhe në të njëjtën kohë edhe me shtrejtimin e çmimit. Kreu i shoqatës së menaxhim peshkimit që Malbeu thekson se janë të paqartë se cila është kompania që po i furnizon në aktualisht. Ne jemi të vonum për këtë protest. Deri në momentin pa rënë tërmeti këtu në Shqipëri, peshkimi Durrës, në tërësi, po punonte, po prodhonte, po peshkonte për bukuri. Dhe furnizimi me karburant u bonte nëpërmjet kompanive importuese që operojnë në Bishpall. Ka rreth 6 muaj, këto kompani në mënyrë pa besë të turpshme ndërpresin furnizimin me karburant për anijet e peshkimit. Dhe gjatë këtij periudhe është një kompani fantazm që operon tashti. Është vetëm një kompani dhe emri nuk e di. Kompanit importuese që janë grosistët më të mëdhenj në Shqipëri e kanë ndërprerë furnizimin. Gjithë kjo luftë ku çmimi i karburantit është 3 fish më i ulët, këtu vazhdon 3 fish më i lartë. Sot që përflasim, çmimi i karburantit është 180-190 lek të vjetra për litër, kurse këto njerëz e morin mbi 600 lek dhe kanë lufte. Patën një ditë kanë lufte edhe me qenë çmimi i shtretë, për këto hallëxhi bën favorizime. Jo ti ngrihet çmimi 3 fish, skandal. Edhe për kreun e sindikatës së peshkimit në Durrës, Klodian Kapiti, ky fakt përbën një shqetësim. A i shprehet se prej 10 vitesh kërkojnë që furnizimi me karburant në flotën e peshkimit të bëhet me çmim burse, duke paguar të vëshën dhe shërbimin përkatës. Një nga tre shtyllat në cilët varet e gjithë flota e peshkimit është karburanti i peshkimit. Për këtë karburant e kemi luftu shumë kohë, kemi 10 vjet që nxjerrim shumë nga goja që flota e peshkimit duhet furnizohet me karburant vetëm me çmim burse, duke paguar të vëshën dhe shërbimin. Pra, anijet e peshkimit duhet furnizohen çdo ditë sipas kërkesës nga firmat importi eksporti hidrokarbureve nga magazinat doganore të Bishpallës me çmimin e bursës ditor që del pa ditë. Dhe është një moment që duhet sqaruar patjetër. Kërkesa e peshkatarëve është të furnizohen me karburant pa aksizë. Kërkojmë çmim burse, siç kanë udhëzimin e qeverisë, kompanitë furnizohen me naftë pa aksizë sipas bursës ditore. Kaq kërkojmë. Megjithëse në Burrë çmimi i naftës ka pasur rënje të ndjeshme si pasojë pandemisë së COVID-19, në anijet e peshkimit në Durrës paraqitet një tjetër situatë. Në këto kushte, peshkimi ka mbyllur dyert e portit duke u hedhur në një grevë pa afat. Greva degut qarohet kjo pjesë totale. Degut qarohet ky ngërç. Pra, anijet furnizohen çmim burse dhe të furnizohen nga magazinat doganore që ndodhen në portën e Bishpallit. Një ditë më parë, ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Belinda Balluku njoftoi gjatë fjalës së saj në kuvent se kompania shtetërore e prodhimit të naftës, Alp Petrol, ka vendosur të ndërpres nxjerrjen e naftës për shkak se çmimi i saj ka rritur në vlera negative.